është qetësuese se gjithë këtë ngjarje deri më tani e ka përcjell heshtja e vazhdueshme e institucioneve të shtetit Kosovës. Qeveria Kurti dhe tani qeveria Hoti nuk kanë bërë asnjë lëvizje të vetme për ndaluar këtë skenar të rrezikshëm për Republikën e Kosovës. Qeveria, institucioni përgjegjës, autoriteti rregullativ i komunikimeve elektronike dhe postare nuk kanë ndërmarrë asnjë hap vetëm ligjor institucional ndaj kësaj ngjarje, duke qenë bashkëfajtor me qeverinë Kurti dhe Hoti për rrezikimin e sigurisë kombëtare. Partia Demokratike e Kosovës dënon rënd pa përgjegjësinë e treguar nga qeveria Kurti dhe Hoti kashi këtij rreziku të madh. Me realizimin e mundshëm të këtij skenari kriminal të rrezikshëm, Serbia krijon qasjen telekomunikimin e Kosovës. Kështu bën qasje në të dhënat personale të mirë qytetarëve dhe ndërmarrjeve që operojnë deri më tani me operatorin IPKO. Të nderuar qytetarë, Partia Demokratike e Kosovës kërkon në një që kryeministri të ftojë urgjentisht mbledhjen e Këshillit të Sigurisë Kombëtare për të analizuar e parandaluar qasjen e Serbisë telekomunikimin e Kosovës përmes blerjes së operatorit IPKO. Në dy, të njoftohet Telekomi Slovenisë dhe Shteti i Slovenisë që IPKO nuk mund blihet nga shtetet që kanë qasje armiqësore ndaj Kosovës. Çdo tentim për të vazhduar këtë proces do të konsiderohet sulm ndaj sigurisë sonë kombëtare. Autoriteti rregullativ i komunikimeve elektronike dhe postare të Kosovës urgjentisht ndërmarr masat në përputhje me mandatin e tyre ligjor dhe nën katër të japin llogarish kryeministri Kurti dhe kryeministri aktual Hoti për injorimin e kësaj çështje. Të nderuar qytetarë, ju sigurojmë që Partia Demokratike e Kosovës do të ndërmarrë të gjitha veprimet e nevojshme dhe nuk do të lejojë në asnjë mënyrë që Telekomi i Serbisë të blej IPKO-n. Koha e Serbisë në Kosovë ka marrë fund një herë përgjithmonë në qershor të vitit 1999.